Irina Shayk nuk haron që her pasere na befasoi të gjithve me fotot që publikon. Këto modeli e ruse është veshur sërish dhe nuk është vetëm Cristiano Ronaldo ai që mund të shijoj sharmin e bukuroshes. Me anë të fotove, munden të shijojnë të gjithë. Supermodeli e 28 vjeçare ka pozuar për fushatën më të re të rrobave të brëndshme, Twin Set. Për momentin, e dashura e lojtarit e Real Madrid është një nga më të kërkuarat në tregun e fotografive.